Përshëndetje të gjithëve, unë jam Lindita Komani dhe jemi në këtë hapësirë të intervistës këtu në Ora Neës për të folur për një çështje të lënë pezull. Bëhet fjalë për Teatrin Kombëtar ose më saktë shembjen e Teatrit Kombëtar. Kam sot të ftuar aktivistën e Aleancës për Mbrojtjen e teatrit, zonjën Lindita Komani. Përshëndetje Lindita, mirë se erdhe në studio, kënaqësi të kem. Faleminderit për ftesën, kënaqësi për mua që Tashmë teatri është shembur. Çfarë pritet të ndodh, duke ju referuar edhe le të themi një periudhë paqe nga ana e Aleancës dhe protestave të vakta në këtë kohë? Nuk do thoya që është periudhë paqe, me thënë atë të drejtën, sepse ne vërtet nuk kemi qenë shumë aktiv të dukshëm me protesta në Tiranë. Pra mbas protestave ditët e para, u zgjodh që të bëhej protestë në mbar Shqipërinë. Pra çështja e teatrit të çohej të kthehej në çështje mbar kombëtare. Dhe fryma protestës nga Tirana u transferua në gjithë qarqet dhe ka pasur protesta në të gjithë qytetet e Shqipërisë, që nuk janë pasyruar nga mediat në fakt, por ne përmes faqes tonë Facebook kemi bërë live dhe kushdo që dëshiron mund të shikojë se çfarë ka ndodhur. Janë me mira qytetarë që janë bashkuar në këto protesta dhe ne kudo kemi çuar dhe formularin për të firmosur për rindërtimin e teatrit aty ku ishte siç ishte, që është dhe motoja e jonë që nga dita kur shembja ndodhi. Ndërkohë këtu në Tiranë vazhdon mbledhja e firmave në 2 pika, në pedonale dhe në bibliotekën kombëtare, dhe ne kemi bërë dhe disa aktivitete të vogla, të cilat kanë përfshirë edhe persona që nuk kanë qenë direkt aktivistë të Aleancës për Mbrojtjen e teatrit në këto 2 vjet e 4 muaj, por janë artistë, arkitektë, e tjera janë flashmobe, të cilat zgjedhin një temë të caktuar dhe shfaqesh dhe zhdukesh për disa minuta në pika të ndryshme të qytetit. Dhe kemi bërë të tilla 2 në ditët e fundit dhe kanë pasur interes. Lindita, të kalojmë pak tek pjesa emocionale. Duke qenë se ju keni qenë gjatë gjithë kohës prezente edhe përpara se të ndodhte shembja e Teatrit Kombëtar, si ndjeni ju tani kur nuk keni më një teatr, por shihni vetëm një rrethim kantierësh ndërtimi? Sa e vështirë është për ju kjo gjendje? Është shumë e vështirë, sigurisht për gjithë ne, për secilin për mua ka qenë ditët e para nuk e besoja që nuk ishte më aty, pra kisha dhe një lloj, kur kam kaluar për herë të parë, një lloj qetësie që jo se është aty, ndërkohë që ai nuk ishte më. Secili prej nesh është përpjekur që të përballojë traumën me si ka mundur, sepse ajo që ndodhi mbi ne, kam përmendur edhe më herët, ka qenë dhunë shumë e madhe psiqike që u shushtruar atë natë, sepse ne u përballëm befas me 1500 trupa policore, ndërkohë që ne ishim 50 dhe ishte disproporcion shumë i madh. Secilit janë dashur të paktën 2-3 javë që ta marr veten dhe tani ne jemi të rikthyer në kuptimin që e kemi mbledhur plotësisht veten dhe sigurisht që ne vazhdojmë ta mundim, si më thon atë barrën emocionale që kemi me përpjekjet që po bëjmë çdo ditë, të cilat përveç protestës që ka vazhduar në forma më të ndryshme se më përpara, apo edhe me live-in e përnatshëm që ne kemi. Më të modernizuar. Më të modernizuar, apo dhe me live-in që ne kemi vazhduar çdo mbrëmje. Është betejë ligjore që është shumë e madhe, sepse janë bërë shumë padi gjatë këtij muaji nga ana e Aleancës për Mbrojtjen e teatrit, dhe një betejë me diplomaci, le të themi, nëse mund ta quajmë të tillë, në thonjza, diplomaci që ne po bëjmë duke arritur gjithë ndërkombëtarët që ne mendojmë që mund të jenë të përfshirë në këtë temë. Parlamentin Evropian duke nisur si më organi më i rëndësishëm politik në Bashkimin Evropian, disa banka, të cilat ne mendojmë që Bashkia dhe Qeveria do t'i ketë si adresë për të kërkuar fonde për të ndërtuar teatrin, sepse nuk kanë fonde për të ndërtuar. Pra ju mendoni që ka ndërhyrje nga jashtë për këtë çështje? Ne mendojmë që ka pas dhe më përpara ndërhyrje nga jashtë, përndryshe teatri. Patjetër mendojmë sepse teatri është e pamundur që të kishte mbijetuar, pa mos kishte pasur presion nga jashtë. Komisioni Evropian që në vitin 2018 ka ndërhyrë duke i dërguar pyetje qeverisë shqiptare, mbasi kishte marrë letra nga Aleanca për Mbrojtjen e teatrit dhe Partia Demokratike, dhe ato 15 pyetje bën që qeveria të ishte detyruar të niste tenderin, sepse as tender nuk ishte, përmes ligjit special do t'ja kalonte direkt teatrin një firme private. Ndërkohë që ajo ajo procedurë zgjati të paktën me një vit gjithë diskutimin. Dhe gjithashtu ndërhyrja jonë në teatr i ndryshoi planet shumë, sepse ne bëm diçka që nuk e kishin llogaritur dhe teatrin e mbajtëm 10 muaj.
me aktivitete kulturore, artistike, me një gjallëri që nuk e di në cilin sezon teatror ka pasaj shumë aktivitete. Kemi pas rreth 80 aktivitete, shfaqje, ekspozita, mbrëmje letrare, diskutime, panel me arkitekt, urbanist e tjerë. Ka qenë një zhvillim shumë i rëndësishëm, një gjë kritë që ndryshe që s'kishte ndodhur ndonjëherë në Shqipëri, kështu që Lindita, përpara se të prishej teatri, duke ju referuar edhe këtyre aktiviteteve që ju po përmendni, ka patur një urdhër për pezullimin e këtyre aktiviteteve para prishjes së teatrit, le të themi? Nga kush duhet të kishte ardhur? Nga bashkia, nga qeveria, sepse bashkisë i kaloi më vonë, pak përpara se të prishej teatri. Jo, nuk ka pasur asnjë, domethënë para se sa t'i kalonte bashkisë, ne nuk kemi pasur asnjë shenjë që aty do vinte dikush për të bërë diçka, për ta marrë në dorëzim apo për të bërë dhe shembjen. Kur prona i kaloi bashkisë, në datën 13 maj, pra 4 ditë përpara shembjes, policia bashkiake u shfaq në teatr dhe sollën një akt me të cilin donin të bënin me dije që ata do ta merrnin ndërtesën gjithsesi në dorëzim dhe pastaj bën atë që bën. Problemi është kryesori, është që mes shumë problemeve, sigurisht ajo është gjitha një tmerr ligjor kjo që ka ndodhur me teatrin, por gjëja fundit, përfundimtarja ishte që vendimi për të shëmbur vërtet u mor, por të paktën duheshin 10 ditë deri për ta zbatuar, ata e shëmbën me një herë 2 ditë mbrapa. Kështu që as atë nuk pritën. Ju kanë sjellë një vendim për shembjen e teatrit përpara se t'i kalonte, pra pasi i kaloi Bashkisë së Tiranës, përpara se ndodhte edhe shembja, sa ditë përpara ka ardhur akti për shembjen? Nuk ka qenë akt për shembjen, ai ka qenë vetëm akt për marrjen në dorëzim të ndërtesës. Vetëm për kalimin e teatrit tek Bashkia, vetëm kaq. Po, nuk ka fare vendime të kësaj natyre, pra nuk di, shembja u mor vesh kur u filloi të tundej fasada nga fadroma me njerëzit brenda. Deri në atë moment asnjëri nuk shë llogaritur me shembjen, të gjithë menduan që dhe nëse vjen policia, do jetë vetëm për ta marrë në dorëzim teatrin, meqense kishte paralajmëruar policia bashkiake, por askujt nuk i shkonte në mendje që do vinin direkt për ta shëmbur me fadrom. Lindita, mbaj mend në transmetimin ton maraton gjatë natës kur pritej pra të shëmbej Teatri Kombëtar, flitej nga protestuesit aty se kishte persona që gjendeshin brenda teatrit edhe në momentin kur ka ndodhur shembja. Sa e vërtet është dhe sa persona kanë qenë konkretisht? Shumë e vërtet, kanë qenë mbi 10 persona, 10 persona është e sigurt që kanë qenë në katin e tretë në një dhomë të mbyllur pranë fasadës dhe ata kanë dëgjuar fadromën që godiste fasadën dhe prandaj u detyruan të dilnin. Ata nuk do t'i gjente për ndryshe policia, ose mund t'i gjente me pak më shumë vështirësi. Ka pasur 3 persona në skenë dhe mund të ketë pasur dhe në plate ndonjë person që pastaj janë nxjerrë me njëherë nga policia. Ndërsa të tjerët, ne kemi qenë në total diku mbi 50 persona, jo më shumë se kaq, dhe ne na larguan me njëherë nga sheshi teatrit. Duke qenë se kanë qenë edhe orët e vona, ka qenë diku ora 3? Po, ka qenë ora 4:30. 4:30. 2 nga ata persona që ishin në zonën e skenës prapas skenës u ngjitën në tarrac, janë aktori Neritan Liçaj dhe aktorja Julie Miri. Dhe ata kanë qenë të fundit që kanë dalë nga teatri, me sa ka treguar aktorja Julie Miri, kanë qenë rreth 30 policë që u ngjitën në tarracën në çatin tarracën e teatrit për t'i zbritur ata poshtë dhe i lidhen me pranga dhe i morën me vete. Dërsa 10 persona që u nxorën nga ajo dhomë që ishte te kati i tretë, pra që lëvizën, ata u shoqëruan me Robert Budina, regjisori Robert Budina, u lidh, si më thënë, ai shprehur dhe vetë në media që i kanë vendosur automatikun në ballë dhe kanë tërhequr policia, por nuk e nxorën përpara sikurse Neritanin dhe Julin, po e kanë nxjerrë nga ana pedonales në mënyrë që mos binte në sy që atë po e tërhiqin në atë formë. Dhe kanë trajtuar dhe keq dhe në komisariat dhe ai sigurisht ka rezistuar më sa ka mundur. Por nxjerrja e tij në atë lloj forme, ai ishte një figurë shumë e rëndësishme e protestës, ishte shumë e rëndë. Se tregon që ata donin ta zhduknin sa më shpejt, sa më mënyrë më efikase ta mbyllnin këtë histori. Kjo ka qenë situata atë natë. Lindita, çfarë është duke ndodhur me qëndrimin tuaj tani në lidhje me kthimin e teatrit në gjendjen që ishte aty ku ishte?
Ne po bëjmë, sikur se thash, përpjekje në disa drejtime, betejën ligjore, ne po shpresojmë që do të fillojë dhe gjykata kushtetuese me punën e saj së shpejti, në mënyrë që të marrë vendim për të dy çështjet që janë të lëna pezull aty, çështjen e ligjit special dhe çështjen e vendimit të Këshillit të Ministrave për të kaluar pronën nga Ministria e Kulturës në Bashkinë e Tiranës. Ndërkohë presim që Spaku dhe prokuroria të adresojnë gjithë paditë që ne kemi bërë dhe presim që në nivelin ndërkombëtar të ketë ndërhyrje dhe presion nga jashtë. Përveç atyre pra përpjekjeve të natyrës diplomatike, politike, ne kemi bërë shumë për të arritur gjithë mediat ndërkombëtare, komunitetin artistik. Që në një farë forme keni arritur? Mendoj që është arritur, sepse kanë shkruar me qindra artikuj dhe vazhdojnë të shkruan dhe në ditën që flasim, vazhdojnë botojnë artikuj apo video të asaj që ndodhi. Mes të tjerash, ne naftuan një festival në Berlin për të çuar një video nga ajo natë, në mënyrë që t'i paraqitej publikut gjerman që ishte i përfshirë në festival. Ajo video ka qenë në 3 ditët e festivalit para rreth 10 ditësh, apo më shumë. Ka qenë 3 ditë online, domethënë, në festivalin e Radar Rost Deutsches Theater, që është teatri kryesor i Berlinit. Dhe ka qenë video e cila mori edhe le të themi, një artikull shumë të rëndësishëm që adresonte festivalin. 3 paragrafet e para kanë qenë pikërisht për video, ishin shumë shokuese pamjet për publikun gjerman. Dhe ne deshëm që t'ishin sa më, domethënë, videot paraqisë realitetin dhe ai realitet është vërtet i rëndë dhe shokues. Lindita, protestat tuaja pas shembjes së teatrit, që ishin protestat, një ndër protestat më masive në vendin tonë, sigurisht që është shoqëruar edhe me ndërhyrje, me dhunë. Do doja të dija pak tani që ka përfunduar edhe situata pandemike në vendin tonë, nuk kemi më një emergjencë natyrore, ashtu siç kryeministri i vendit kishte ndaluar çdo lloj grumbullimi apo proteste. Cili është qëndrimi juaj tani në vijim? Pra, ku do të jeni ju me protestat tuaja? Ne do të përgatitemi sigurisht për protestë më të madhe. Tani ne bëjmë vetëm live-in e përnatshëm nga zona e sheshit të teatrit, që duam ta quajmë të tillë. Deri në sa të ketë një njoftim për këtë, nuk mund të them më shumë. Sigurisht ajo do përpjekje, do mobilizim të madh shoqëror. Tani është edhe periudha e verës që është pak vështirë, por unë mendoj që do ketë së shpejti një protestë madhe. Mbase stina e vjeshtës do t'jetë edhe më akumuluese sa i përket prezencës së njerëzve, mbase edhe me hapjen e transportit, duke qenë se nuk janë bashkuar të gjithë qytetarët shqiptarë në atë protestë. Po mundet që të ndodhi në vjesht, po ne shpresojmë që të ketë përpara vjeshtës, pra të ketë që në verë. Sigurisht ndërprerja e transportit publik ka bllokuar shumë njerëz, të cilët nuk mundet të lëvizin më për në qendër Tiranës. Megjithatë, interes ka sepse ne edhe me gjërat që këto flashmobe që i kemi zhvilluar ad hoc dhe pa njoftime publike, po thjesht me njoftime private të njëri tjetri, kemi pasur shumë njerëz që vinë me një herë sapo i lajmëron, kështu që interes ka patjetër. Populli shqiptar është i zgjuar, i alarmuar dhe qytetarët, nëse duam ta theksojmë si term, janë shumë të indinjuar dhe shumë të fyer për me ato që ka ndodhur për teatrin, kështu që shumë e lehtë që të ndërgjegjësohen dhe të vinë vetë, por ata nuk vinë për askënd, nuk vinë sepse i thret Aleanca për mbrojtjen e teatrit, ata vinë sepse janë të fyer si qytetar në ato përpjekje që bëjnë. Dhe kjo është shumë domethënëse, sepse tregon që ka një frym proteste që vlon, që është në ndër qytetarët dhe që pret për të bërë diçka. Sigurisht kur shikon ambientet e lokaleve në zonat e bllokut apo në vende të tjera thuaj është pa shpresë, por unë nuk mendoj që është pa shpresë, sepse shumë të rinj që ne na kanë befasuar, kanë ardhur në mëngjesin e 17 majit dhe janë përleshur me policinë. Kush i solli ata të rinj, përveç se dëshira e tyre për të qenë aty? Asnjëri nuk i ka organizuar. Ne ishim të traumatizuar nga, me thënë, ne thirrjet i bëm para se të ndodhte shembja. Mbas shembjes ne thjesht kemi bërë live nga faqja jonë. Megjithatë aty u mblodhën shumë qytetarë dhe ajo ka qenë vërtet sepse ishte thirrja atyre brendshme që duhet ishin aty. Kjo është gjë shumë e rëndësishme. Lindita, dim që ka patur edhe bisedime ndërkombëtare, qoftë edhe për pjesën financiare. Çfarë synohet? Synimi ynë është që të bllokojmë financimin e projektit të ri që do të mundsonte ndërtimin e një katrahure si ajo që është projektuar nga Bjarke Ingelz dhe studio ti.
Bëhet fjalë për një ndërtim rreth 30 milion euro, sikurse është deklaruar edhe nga kryetari i bashkisë. Ne duam që të bllokojmë të gjitha bankat, domethënë të bëjmë përpjekjen tonë për të bllokuar financimin nga banka të ndryshme që vinë në fjalë, për shembull siç ishte Banka Evropiane e Investimeve apo Banka e Këshillit të Europës, FMN-si kemi kërkuar që të monitorojë çfarë po ndodh me fondet edhe me mënyrën se si po do të menaxhohet obligacioni ndërkombëtar që ka kërkuar qeveria shqiptare. Dhe do të ketë sigurisht edhe komunikime me banka të tjera të kësaj natyre që po i përgatisim. Dhe synimi është ky, pra paraqitja e situatës që ajo është ai është një truall i cili nuk është i lirë nga barra ligjore, por është i ngarkuar me kaq shumë padi, saqë nga ana etike, nga ana morale, nga ana ligjore, asnjë bank nuk do të përfshihej në situatë të tillë, asnjë bank qoftë edhe në Shqipëri, jo më pasaj banka që kanë prestigj ndërkombëtar dhe duhet të ruajnë imazh shumë më të lartë se sa një bank lokale. Në këtë aspekt ne jemi vërtet me besim që po bëjmë gjën e duhur në këtë drejtim, pra duke kontaktuar këto institucione financiare. Lindita, AMT-ja pra Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit i ka dërguar një letër edhe presidentit të Parlamentit Evropian për të drejtat e njeriut. Çfarë është shkruar në këtë letër dhe çfarë përgjigje është marrë? Domethënë, çfarë ju është konstatuar nga gjithë kjo? Ne kërkuam, domethënë përmes letrës, ne bëm të ditur Parlamentit Evropian, presidentit të Parlamentit dhe në CC atë letër e kanë marrë shumë komisionerë të Bashkimit Evropian, të cilët kanë të bëjnë edhe në punë e tyre të përditshme me rajonin e Ballkanit. Ne kërkuam mes të tjerash që të ketë një seancë dëgjimore në Parlamentin Evropian lidhur me çështjen e Teatrit Kombëtar, në të cilën dhe jo vetëm, pra të ishte edhe për gjendjen e shoqërisë civile në Shqipëri dhe të ishin të ftuar pjesëtar nga shoqëria civile shqiptare, jo vetëm AMT-ja, pra të ishte diçka më e madhe dhe të jepej hapësirë secilit për të folur dhe për të cilë këndvështrimin edhe për çështjen e teatrit dhe si u shëm Teatri Kombëtar, pra pikpamjen e qytetarëve dhe shoqërisë civile mbi shëmbin e Teatrit Kombëtar, sepse ajo që kanë dëgjuar ata është kryesisht nga qeveria shqiptare, pra justifikimet që ka dhënë qeveria, apo pasqyrimin që kanë bërë mediat e ndryshme ndërkombëtare, që e kanë quajtur akt barbar, që e kanë quajtur akt nazist, duke kujtuar natë dhe mjegull, një lloj aksioni që zhvillonte Hitleri mbi rezistencën në Gjermani. Dhe pra të jepnim një këndvështrim ndryshe. Përgjigja që morëm ne ishte para disa ditësh dhe ne kemi publikuar në faqe, erdhi nga nën Komisioni Parlamentit Evropian për të drejtat e njeriut dhe përmes asaj letre na bëhej me dije që Parlamenti Evropian po e ndjek me shumë vëmendje këtë që po ndodh në Shqipëri, gjithçka siç ndodhi si me shëmbjen ashtu dhe gjithë çfarë po ndodh mbrapa, pra betejat ligjore që duhet të zhvillohen. Dhe në përshkeljen, si me thënë, që ka bërë shteti. Pra ata njohën protestën tonë, njohën qëndresën tonë, njohën përpjekjen tonë për të vënë drejtësi në Shqipëri. Një gjë shumë e rëndësishme që ndodhi në Parlamentin Evropian, pra pavarësisht kërkesës tonë, por ndoshta ose ka qenë dhe kjo ka ndikuar dhe kërkesa jo në këtë drejtim, ishte një seancë në Komisionin për çështjet e jashtme të Parlamentit Evropian, i cila ishte një seancë shumë e rëndësishme, sepse aty u fol shumë qartë për Teatrin Kombëtar, drejtuesit të këtij komisioni i kanë shkuar të gjithë materialet, David McAllister, i kanë shkuar të gjithë materialet nga Tirana që pasqyrojnë çështjen e Teatrit Kombëtar. Pra ata kanë qenë shumë të mirë informuar dhe u bë dhe tema aty. Për ne kjo është një arritje shumë e madhe. Ne sigurisht do shpresonim që të ishim aty të pranishëm vetë dhe të flisim në atë seancë dëgjimore, qoftë në komision apo në një seancë të krejt Parlamentit Evropian, por mbas ajo mbetet për një moment tjetër, mbas verës, nuk e di. Të shohim zhvillimet si do të jenë. Lindita, ne prekem pak edhe pjesën e situatës ku ju ndodheni, pra pjesën e peticioneve. Si është vijuar e gjithë kjo gjë, pra dhe sa firma janë mbledhur deri më tani? Ajo vijon, sikur se thash, rregullisht çdo ditë, para dite mbas dite mblidhen firma në disa pika në Tiranë. Nuk mund të them shifër të saktë, sepse nuk i kemi numëruar të saktë, më thënë të them sa është një total, por mund të them që janë vërtet me mira. Por jo vetëm në Tiranë, ju keni bërë peticione edhe jashtë Tiranës, pranë qytete të tjera, konkretisht.
Në 12 qendrat e qarqeve, ne nisëm me Durrësin, vazhduam me Shkodrën, kemi marrë gjithë qytetet e Veriut dhe të Jugut. Ka patur një pjesëmarrje të lartë, duhet të themi. Ka pasur një pjesëmarrje të lartë. Në disa qytete dhe më të lartë se sa në të tjerët, por përgjithsisht interesi ka qenë shumë i lartë dhe kudo ku kemi shkuar, kanë ardhur njerëzit me kartat e identitetit në dorë për të firmosur. Pra ndërgjegjësimi ka qenë i lartë edhe aty sigurisht është punuar për ta çuar informacionin. Pra fillimisht në qytetin e Durrësit, aty ku ka qenë mbase edhe prezenca më e madhe e njerëzve, duke qenë se situata ishte akoma e nxehtë dhe në Durrës ishte interesante që në të njëjtën ditë që ne po bënim protestë në Tiranë, ata kanë organizuar një protestë solidarizuese në Durrës, pa organizuar nga ne, pra vetë qytetarët. Dhe pasaj të nesërme ne shkuam dhe bëm një protest në Durrës. Ka pasur solidarizim edhe në teatrin Ligjini, po. Aty kam qenë dhe vetë, kështu që mund ta them, ishte shumë bukur sepse atë e bëri vetë teatri Ligjini. Drejtoresha e teatrit ishte organizatorja e asaj mbledhje aty në oborrin e teatrit Ligjini. Pati shumë aktorë që ishin pranishëm, që dhe folën. Edhe Zevdeda, mes tjerësh, ishte prezent aty dhe u shfaq mbështetje shumë e madhe, artistike dhe qytetare për protestën. Duhet thënë dhe këtu falenderimi madh për gjithë ndjekësve në diaspora, të cilët na kanë dërguar edhe ata peticionin të firmosur, të skanuar në adresën tonë të emailit ose në faqen tonë të Facebookut, dhe madje kanë bërë dhe protesta në qytetet ku ata jetojnë, për shembull në flashmobin e parë ne kemi organizuar me rrjetin tonë të informacionit, le të themi, protesta paralele në të njëjtën kohë edhe në Vjenë, në Linz në Austri, në Londër, në Irlandë në një qytet Galway, ka qenë në Kanada, në një qytet në British Columbia dhe në Boston. Dhe ato zhvilluan paralelisht me këtu dhe ishin të thjeshta, thjesht pankarta, disa qytetarë që dolën me pankarta për treguar që i kishin mbështetje, solidarizim me çështjen e teatrit dhe kaq mjaftonte për të treguar, janë gjeste qytetare të cilat duan të tregojnë që ne jemi dhe me një njoftim shumë të thjeshtë ne menjëherë dalim, jemi në dispozicion. Do mbetesha pak edhe tek protesta në Shkodër, duke qenë se ka qenë një ndër protesta që më ka ngelur vërtet mendje, mbaj mund drejtoresha e teatrit Ligjini në Shkodër ka shprehur kritika të jashtëzakonshme ndaj kryeministrit të vendit, duke qenë se edhe njihen më parë. Ai ka qenë një ndër pjesët që ka prekur, le të themi, të gjithë shoqërinë. Po, Rita Gjeka ka qenë shumë aktive me qendresën, pavarësisht se nga distanca. Ajo ka mobilizuar komunitetin artistik në Shkodër vazhdimisht për treguar gjeste mbështetje për proteste në Tiranë. Dhe me njëherë mbas shembjes, ata të nesërmen kanë printuar 2 foto të mëdha të Teatrit Kombëtar dhe 2 grafika të Avni Delvinës, që i kanë qenë në ekspozitën që ne patëm në Teatrin Kombëtar 3 muaj. Ishte një grafik ku paraqitej Roza Anagnosti, duke mbajtur në prerë Teatrin Kombëtar, dhe grafika tjetër që ishte Teatrit Kombëtar, dhe ato vazhdojnë sot e kësaj dite janë të ngjitura në fasadën e teatrit. Ajo sigurisht ka pasur fjalë të forta për kryeministrin sepse i meriton plotësisht. I meriton plotësisht dhe ja ka dhënë kushdo që ka folur mikrofon, ka thënë fjalë të fundit për një kryeministër që është në gjendje mes të tjerash, sikur mjaftojnë gjërat e tjera, të shohim Teatrin Kombëtar. Në ato mënyrë që u bë. Lindita, doja të të pyesja ty si aktiviste, duke qenë se ke qenë edhe prezente që gjithë kohën së protestave përpara shembjes së teatrit. Është vërtet që disa nga aktorët kanë rënë dakord për prishjen e Teatrit Kombëtar, do të thonë, kanë nënshkruar firmat e tyre? Po, ata janë shprehur për ndërtimin e teatrit të ri. Pra firma nuk ka qenë për shembjen e teatrit. Thjesht për rikonstruksion. Kanë qenë për ndërtim të teatrit të ri. Dhe debati ky ka qenë mes komunitetit artistik, në komunitetin artistik, që i ndau ata fatkeqësisht, në një kohë që mirë do ishte të kishin qëndruar të bashkuar dhe të unifikuar në zërin e tyre. Një pjesë donin patjetër një teatr të ri, që duhet bëj aty ku ishte teatri kombëtar, teatri vjetër. Ndërkohë që pjesa tjetër thoshte shumë mirë, le të bëhet teatri i ri dhe ne gjithë që jemi në qendresën për mbrojtjen e teatrit, këtë qendrim kemi mbajtur, mund të bëhet një teatr i ri, mund të bëhen shumë teatro të rinj, po mund të bëhen diku tjetër në Tiranë, nuk kanë punë me atë shesh që ishte i destinuar për atë teatr kombëtar. Dhe i cili ne duam ta themi që do të ndërtohet aty ku ishte siç ishte. Jeni të sigurt? Ne jemi të sigurt për këtë.
sepse është e drejtë që të bëhet kështu dhe betejë ligjore do të jetë shumë e fortë dhe gjithë kartat ligjore janë nga ana e qytetarëve, sepse ajo që kanë bërë është krye kaput një shkelje plot ligjore. Cila është arma juaj e fortë në këtë qendresë për ndërtimin e një teatri ashtu siç ishte? Mos ndoshta është ndërhyrje e ndërkombëtarëve duke qenë se besoni fort tek ndihmesa e tyre? Ajo është pjesë e bindjes sonë, por nuk mund të themi që ajo është kryesor, kriteri kryesor. Kriteri kryesor është betejë ligjore që do bëhet dhe ajo bëhet këtu në Shqipëri, sepse dhe ndërkombëtarët kur kanë folur për çështjen e Teatrit Kombëtar, gjithmonë e kanë trajtuar si çështje të brendshme, prandaj dhe ata ndikimin e tyre kanë deri te kufiri, mund të thonë diçka më shumë, po jo më tepër. Ne shpresojmë që qendresa qytetare, duke u bashkuar me betejën ligjore, me mediat ndërkombëtare, me qëndrimin ndërkombëtar, do ta mundsoj këtë. E mira është që arkitektët tanë kanë bërë rilevimin e ndërtesës në mënyrë që t'ishte e ruajtur, nuk u mendua që do shëmbej, ajo u bë për arsye studimore që le të jetë dokumentuar, e rilevuar si ndërtesë, por doli që ishte shumë e rëndësishme që u bë, sepse tani ajo do jap mundësinë që të rindërtohet tamam ashtu siç ishte. Domethënë i ke edhe gjithë materialin, si më thon, elektronik, me të cilin mbi të cilin mund ta bësh punën. Dhe do të jetë një punë shumë e bukur. Lumë ata arkitektë që do të jenë të përfshirë në atë rindërtim. Ju keni parë edhe projektin e vendosur nga Bashkia Tiranës për krijimin e teatrit të ri, domethënë sipas idesë tyre, si e komentoni ju atë lloj projekti? Ai projekt, sikurse e përmenda më herët, është katrahur, nuk është projekt. E para që ai projekt ka qenë një kopje e një projekti tjetër, një pallati opere në një shtet tjetër. Dhe thjesht kam bërë një modifikim, nuk ka asnjë gjë të detajuar mbi atë projekt, pra është thjesht dizenju e jashtme që kanë paraqitur që në vitin 2018. Studioja arkitektonike është çudi shumë e madhe dhe është krim që e ka pranuar që ta bëjë atë projekt, sepse nuk ka kaluar përmes një tenderi, sikurse do duhej ta bënte, dhe ajo firmë ligjore është firmë daneze, dhe firma daneze janë pjesë e Bashkimit Evropian dhe duhet i binden ligjeve të Bashkimit Evropian, që do të thotë ata nuk janë bindur ligjit kryesor në këtë rast, që është pjesëmarrja në tender. Pra duhet kishte tender për arkitektin, pra për zgjedhjen e zyrës arkitektonike, jo vetëm për ndërtimin, pra për implementimin ndërtimor, po dhe për pjesën e dizajnit duhet kishte pas tender. Dhe nuk ka pasur një tender të tillë. Kush e di se sa firma huaja do kishin marrë pjesë në një tender po të kishe pasur. Nuk ka pasur dhe kjo është temë diskutimi dhe në revista shumë të rëndësishme të arkitekturës, që ne i kemi përkthyer dhe i publikuar dhe në faqen tonë, të cilat e kanë tematizuar këtë temë dhe e kanë goditur Bjarke Ingelsin. Ne mes tjerash i kemi çuar letër shoqatës arkitektëve të Danimarkës, për t'i kërkuar pikërisht që ai të tërhiqet nga kjo, e kemi bërë të ditur se çfarë po ndodh në Tiranë dhe që ai të tërhiqet. Gjithashtu Këshillit për të drejtat e njeriut të Danimarkës, Ministrisë së Jashtme të Danimarkës me në kryeministrin, gjithë eurodeputetëve danez, dhe kërkesa ka qenë në të gjitha rastet që Bjarke Ingels të tërhiqet, dhe me letra madje drejtuar direkt zyrës së Bjarke Ingelsit. Ai ka bërë një artikull për t'u justifikuar, artikull pa vlerë me thënë drejtën, sepse e nxirrte edhe më keq se sa ne e menduam që ai ishte. Kjo sepse gazeta më e rëndësishme politike, gazeta më e rëndësishme jo politike, po gazeta më e rëndësishme daneze që e ka emrin Politiken, kishte bërë 2 artikuj shumë të fortë për shembjen e Teatrit Kombëtar dhe e lidhte direkt figurën e Bjarke Ingelsit me aktin kriminal të shembjes së Teatrit Kombëtar dhe me sulmin mbi aktivistët dhe me dhunimin e tyre. Dhe ishte një goditje shumë e rëndë për imazhin e Bjarke Ingels. Ne shpresojmë që gjithë letrat që janë dërguar të reflektohen diku, pra eurodeputetët danezë të mbajnë qëndrim, Ministria e Jashtme daneze të mbajë qëndrim, është e rëndësishme të kuptohet që vërtet ai Bjarke Ingels me këtë që ka bërë e ka dënuar veten në raport me qytetarët shqiptar, mbas atij nuk i bën përshtypje, por marrëdhëniet diplomatike mes Danimarkës edhe Shqipërisë janë më të rëndësishme besoj se sa pjesëmarrja e një arkitekti danez në Shqipëri me një projekt. Shumë i qartë. Zonja Lindita, unë të falenderoj për këtë komunikim, ishte shumë kënaqësi dhe uroj që të zgjidhet sa më shpejt dhe të mos zvarritet më tepër. Faleminderit ashtu qoftë. Kemi ardhur në fund edhe të kësaj interviste, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.